Bajet që këto, lopa. Zore dhe jamë, vishem, shpëndër. Ma apë që këse s'kam fushim. Co, më një mëjtë që. Ngrije pak o tuku, zë dhe fshi pashtë. Jeni lodhur duke qenë hamalli shtëpis tuaj? Ju është këputur mishi disa herë? Stop! Lëshoje divanin që tani. Super proteina nga Muscle Gain. Me formulën e saj të provuar, do të shndroj gruan tuaj në një herkule të vërtet. Brënda një jave do të shikoni rezultatet të pakrahasueshme. Fitoni pavarësin që ju takon pa bërë asgjë dhe përfitoni përfitimet të shumëta. Gruaja juaj do ju dali zot për çdo gjë. Muscle Gain, porosit dhe shpëtoni. Jeta ime ka ndryshuar rrënjësisht që kur gruaja ime ka provuar proteinat e Muscle Gainit. Nuk i nevojte më për asnjë gjë. Biles ka fituar një forcë të jashtëzakonshme. Aq të jashtëzakonshme sa që nuk e kontrollon dot. Çomër, çom, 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 çom.